Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi së bashku nga tani deri në orën 15:30 ku do të përcjellim hapasapin e Euronews Now, gjithçka do të ndodhë në kohë direkte, por padyshim do fokusohemi në disa çështje kryesore që kanë të bëjnë pikërisht me atë çka ka ndodhur në fundjavë, por mbi të gjitha ato që pritet të ndodhin në ditët e vijme. Megjithatë, një nga çështjet kryesore për të cilat kemi diskutuar shpesh, sidomos ditët e fundit, ka të bëjë me mënyrën se si po zhvillohet kjo fushatë. Kujtojmë atë që ndodhi në vaun e Dejës me një tritol që shpërtheu e po ashtu me ngjarjen edhe më të rëndë akoma në pedonalen e Shëngjinit. Nuk di nëse ka apo jo të bëjë me politikën kjo e fundit, por një sasi tritoli ka shpërthyer në lokalin e një 65 vjeçari në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 5:50 në lagjen Fermentimi. Policia bën me dije se zotria ka njoftuar kur ka shkuar për të hapur biznesin e tij, një bar kafe. Ka konstatuar të thyer xhamin e derës së këtij biznesi e më pas ka njoftuar policin. Këto janë disa nga pamjet të cilat përshkruajnë më së miri në fakt atë që ka ndodhur dhe pikërisht arsyen se pse i është drejtuar pikërisht policisë. Por edhe një herë tjetër, siç u thash, nuk dihet nëse kjo ka lidhje me fushatën apo jo, sepse tritoli herës fundit në vaun e Dejës kishte të bënte pikërisht me një eksponent politik.